E ftuar në një emision kanë qenë Daniela Koka. Ish-banorja preku gjysmëfinalen pas 103 ditëve qëndrim në shtëpinë më të famshme në Shqipëri. Ajo zbuloi gjithçka rreth rrugëtimit të saj dhe jo vetëm. E pyetur se cilët nga banorët ajo ka patur më shumë xhan, ajo u përgjigj. Xhan kam patur Eglin, Lorin gjithashtu. Unë kam qenë shumë e vërtetë me të gjithë ata që kanë qenë atje brenda. Ndjesitë e mia kanë qenë jashtëzakonisht të vërteta për këto emra që do përmend tani. Me Rozin mund të kemi patur momente të vështira me njëra tjetrën, por kanë qenë të vërteta. Ajo ka qenë e vetëdijshme. Me Rozin, me Eglin, me Gertën, kam pasur momente të sinqerta, paçka hatër mbetjeve të caktuara që shkojnë dhe vijnë për shkak të bashkëjetesës aty dhe garës që bëhet. Gjestin e përmenda, me Gjestin për t'u habitur, nuk është se kishim ndonjë shoqëri të madhe, por kemi patur momente të vërteta. Ai më shikonte që isha mërzitur dhe vinte më pyeste, edhe unë. Kemi pasur momente që mund të jemi zënë, por ato kanë qenë të pakta. Danja gjithashtu shtoi. Unë jam 100% im tek njerëzit që unë ndaj përditshmërinë time me to. Kam pasur goxha momente emocionale në shtëpi, por me Tilën ka qenë më fantastiku. Më duhej ky spektakël sepse është një dritare e madhe që ti tregon se ku je ti në dimensionet e tua. Unë jam natyrë modeste, përfundoi ajo.